Në qoftë se do na shoqërojë do në mëngjes, do na shoqërojë pa punë. Ne jemi në gatishmëri derisa po të jo. ikon. Po le të rrive dhe bëjë është lojtar. Do me thënë që Po ne do na emisioni jonë të në qetësi. Do të mundi qartë për po jo, publikën. Po jo, tash ne dëgjo. Po. Jo, po tash pi këtë cigare ti edhe ne shihemi në living në. Na, ashtu vem? Apo jemi mirë këtu? Sa mirë është me të ngrohtë, ne që një dhe... Po, po pa lullë në po mushtrima. Po si theshin këta tipa, e më... Po pse na është ka dhon, pse... Si? Sa dhe ty një? I çoj i çlerit. Po, pse na është kalon. Pa fol më burse ti... E po e... E thaj, pse na është kalon, pse rrim vetëm me një, pse rrim... Po, eh, kot, pa lidhje. Neve na anashkaluan ata. E po, po kur pa, kur pam që ne u bëmë të fortë, u bëmë të fortë. Na, ti po shen grumbull. Po më mirë priti një të i zajmë kështu. Po ça? Me trapull, tang, tang një Po jo, bre, po Vin e vin mbet. E kam llave që ne na anashkaluan ata. Ne na anashkaluan. Ne, ne na dëmtuan nga Ne, a kemi qenë të parët këtu? Këto tre ditë, kur kanë për këtë deren të parët, s'na kanë pjedhuri që kanë rrur aty. E ma, kemi qenë aty, vetëm ato femra, dy, tre femra që na vini, që pinë kafe, që bëjnë kafe ti. Po kafe i bëj për ditë, mëse se kam... S'me kupton çfarë them. Ta kuptoj çfarë thu. Na anashkalonin vetë, them, edhe tash të akuzon, thot. Jo, po të na anashkalon. Pa lidhje, do me thënë.